është një rrugë qendrore e Durrësit, gjatësia e së cilës nuk i kalon 60-70 metrat. Bëhet fjalë për një rrugë të re, të investuar vetëm vitet e fundit. Por për fat të keq, ashtu sikur se ndodh rëndom në realitetin shqiptar, edhe ky investim nuk duket i gjatë. Pasi rruga e ngritur me bloqe dekorative në formë kaldrëmi, është dëmtuar rënd vitet e fundit duke krijuar mes për mesaj të çara të mëdha. Zona në fjalë e njohur dikur nga Durrësakët si një maj, është ndër pikat më të frekuentuara të Durrësit të sotëm. Në anë të saj janë ndërtuar biznese që paguajnë taksa. Edhe qytetarët, taksa pagues të rregullt, kanë kontribuar për këtë investim. Por ata sot duhet të ruhen në mënyrë që të mos të dalë kavilja nga gropat e mëdha dhe të shpeshta në mes të rrugës.